Atëherë vazhdojmë me ushtrimin 5 në faqen 115 që të zgjidhni këto ekuacione. Po të shikoni me kujdes, ekuacionet kanë nevojë që të reduktojmë monomet e ngjashme, kufizat e ngjashme. Që do të thotë 2x plus 4x, i gjithë ekuacioni është 2x plus 3 plus 4x e barabartë me 33. Reduktoj kufizat e ngjashme. 2x plus 2x, më falni, plus 4x, 6x. Plus 3 e vesi që kam, sepse nuk kam kufiz tjetër të ngjashme, në krahun e majtë, baraz 33. Vazhdoj, 6x-in e ka majtas barazimin, të le majtas barazimin, nuk janë ndryshë shenjën. 33-in e kam djathas, e le djathas, nuk janë ndryshë shenjën. Plus 3-in e ka majtas, e her djathas, e janë ndryshë shenjën. 6x-i baraz 33, minus 3, 30. 6 që shumëzon x, dhe primi kundër të shumëzimit, pjesëtimi. X-i baraz 30, pjesëtimi për 6, për fundimisht x-i i barabart me 5. Edhe po të bërë një provë, 2 që shumëzon 5 bën 10, plus 3, 13, plus 4 që shumëzon 5 bën 20, 13, plus 20, 33. Vazhdo me pikon bërë, një të gjë, 3x plus 4 plus 2x plus 1, të kemi 2, ku fizan e të pa një ora, kemi dhe 2 termat njërë. 3x plus 2x, 5x, plus 4, plus 1, plus 5, e barabart me 25, pra kujdes, reduktoj njëherë monomet e ngjashme, ose ku fizat e ngjashme. 5x-in e kam majtas, e le majtas nuk janë ndryshë shenjë. 25-in e kam djathtas, e le djathtas nuk janë ndryshë shenjë. Plus 5-ën e kam majtas, e djathtas janë ndryshë shenjë. 5x-i baraz 25, minus 5, 20. 5 që shumëzon x, 20. E primi kundër të shumëzimit? Pjestimi 20, pjesti për 5, x-i e barabart me 8. Kalëm të pika C. 9x minus 3 minus 7x plus 5. Tu kemi edhe me mbledhje dhe me zgritje. Nuk ka asnjë problem, kjo është e njëjta gjë. 9x minus 7x, 2x minus 3 plus 5 plus 2. Sepse kemi thënë nga më i madhi zbresi më të vogël dhe vendosim shenjën në numrin më të madh. Barabart me 10. 2x-in e kam majtas, e me majtas nuk kanë ndryshuar shenjën. 10-ën e kam djathtas, e me djathtas nuk kanë ndryshuar shenjën. Plus 2-shin e kam majtas, e djathtas kanë ndryshuar shenjën me minus. 2x-i baras 10 minus 2, dhe 8, 2 që shumëzon x, x-i baras me 8, pjestim për 2, pse, se përve për një kundër të shumëzimit, është pjestimi 8, pjestim për 2, shë barabart me 4. Vazhdojmë të fika dë, 20 e barabart me 2x minus 1 plus x, atëherë kam të drejta shënoj 2x minus 1 plus x e barabart me 20. Atëherë, për sëri, thamë kujdes se kemi të drejta bëjmë të gjësë, sepse kemi thënë që edhe 4 plus 2 baras me 6, kemi një sos të themi 6 të barabart me 2 plus 4. 2x plus x, 3x-e. Minus 1-shin e lëmë se që kemi, sepse nuk kemi term tjetër të lirë në krahun e majtë. E barabart me 20. Që këtej 3x-i baraz me 20 plus 1, pra 3x-in e kam majtas e dhe majtas nuk e ndryshë shenjë. 20-ën e kam djathtas e dhe djathtas nuk e ndryshë shenjë. Minus 1-shin e kam majtas e dhe djathtas e janë ndryshë shenjë. Nga minus e bëjt plus. 3x-i barabart me 21, që këte x i baraz me 21 pjestim për 3, se vepri një kundër të shumëzimit është pjestimi, dhe 23 pjestim për 21 me fani pjestim për 3, jep 7. Pra x ishte barabart me 7, e zgjidhëm dhe këte ekuacion.